Dy persona u ekzekutuan më automatik dhe një tjetër mbeti i plagosur mbrëmjen e sejintes në Tiranë. Atentati ndodhi prapa lulishtes 1 maj fare pranë qendrës shëndetësore, ku dy persona të armatosur qelluan me Kalashnikov në drejtim të automjetit me të cilin lëviznin Elvis Gaçaj, Kevin Rugova dhe Aurora Oskian. Kjo vazhdon këtu. Sipas policisë, makina tip BMW drejtohej nga Elvis Gaçaj. Në vend të parë si pasagjere ndodhej Aurora Oskian, ndërsa në sediljen e pasme Kevin Rugova. Si pasojë breshërisë së automatikut, i cili dyshohet se erdhi nga sheshpushimi i katit të dytë të njërit prej pallateve, mbetën të vrarë 30 vjeçari Aurora Oskian dhe Kevin Rugova 22 vjeç. Ende nuk dihet motivi i qartë i ngjarjes së rënd, por policia ka hedhur dyshimet se shënjestër atentatorëve ka qenë Elvis Gaçaj. 40 vjeçari arriti të dilte nga automjeti, ndërkohë që mes tij dhe atentatorëve ka pasur shkëmbim zjarri. Gaçaj mbërriti i plagosur në spitalin e traumës me një plagë në shpatullë dhe dorë, ndërkohë që sipas mjekëve ai ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Sipas policisë, dy viktimat kanë marrë 7 plumba Kalashnikovi, ndërkohë që burime pranë uniformave blu thanë se atentati është i tipit mafioz. Vrasësit kishin fshehur automatikun në një qese të zezë plastike për të mos lëngëzoja.